Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mes ditën e sotme në Fier, ku një iri rreth 20 vjeç dyshohet se është mbytur në kanalin e Pojanit. Iriu ka qenë duke peshkuar rreth orës 12:40 me shokët, kur ka rënë brenda kanalit dhe nuk ka mundur dot të dalë. Policia thot se Iriu HS, banues në Roskovec, ka rënë aksidentalisht në kanal. Kanë qenë shokët e tij që kanë njoftuar për zhdukjen e 20 vjeçarit, teksa ende nuk është gjetur trupi i tij. Në vendin e ngjarjes kanë mbërritur policia e Fierit si dhe forcat zjarfikse dhe po kontrollohet e gjithë gjatësia e kanalit, por nuk ka shenja nga Iriu.